Kurma! Kyven nuk do të pranoj që policia e paguar me taksat e qytetarëve të dhunoj qytetarët, ndërsa mbron kriminelët, hajdutët, oligarkët. Kurma nuk do të pranojmë që ligji të funksionoj me dy standarte, të godast pa fajshmit, të shkatroj shpite tyre, të umbyll biznesin, t'i esh nga puna dhe nga ana tjetër t'i nderoj, t'i mbroj e t'i bëj deputet e kryetar bashkish e biznesmen, trafikantët e vajzave dhe grave shqiptare, trafikantët e drogës, kriminelët që janë themeli i parlamentit paliqëm dhe qeveris paliqme të Tiranës. Asgjë nuk do të zgjidhet pa i dhën fund kësaj të keqe. E gjithë kjo e keqe i zuri rënjët tek bashkëpunimi i krimit me organizatën e Rilindjes. Ju në Shkodër jeni dëshmitarët e parë se si banda kriminale e Bajrave dhe dhjetra kriminelë të tjerë u bën njësh me strukturat e Rilindjes, dhunuan qytetarët, blen votat, larguan, dhunuan, kërcënuan vëzhgusit, nxorën tyta të armëve dhe i vendosën e gjoksin e komisionerëve tanë për të thyer zgjedhjet e lira, për të thyer Shkodrën, për të thyer demokracinë dhe për t'i dhuruar Edi Ramës një mandat qeverisës të bazuar jo mbi votën e qytetarëve, por mbi favoret dhe transakcionet kriminale. Ata menduan se ka që pati kjo punë. Futën shokët e tyre në parlamentin e krimit dhe nga mëngjesi deri në darkë u sulën si të babzitur mbi bizneset e Shkodranëve, duke ndërtuar sistemin më perfid të gjobave, u vërsulën mbi pronat e Shkodranëve, u vërsulën mbi vajzat e Shkodranëve, u vërsulën mbi institucionet e shtetit dhe menduan se kishë nisur ora e mbretrimit pa kufi e pa fund e krimit organizuar me ndihmën dhe mbështetjen e Edi Ramës. Ignoranca, se ignorant janë, nuk ndihmoi të kujtonin se në cilin qytet janë, se çfarë tradite ka këtu, se si që thot fjala urtë, burra trima në Shkodër, nga ta që harrojnë zakon, kanun e ligjë, i ullë në gjunjë edhe 15 vjeçari më i ri i qytetit. Harruan se këtu ka një forcë politike që krenohet se rënjët dhe trashgjimisi ka te kurajo e Shkodranëve. Harruan se ka një parti demokratike e vendosur për qëndruar në kratë Shkodrës, njësoj si Shkodra ka qëndruar në kratë partisë demokratike. Sot disa prej tyre janë prapa hekurave, dhe nga ty prapa hekurave mundohen prap të diktojnë për mes lidhjeve kriminale me Edi Ramën dhe ministrat e ti, për mes celularve dhe favoreve tjera të antilishme që ju futën qëli, por ju themi mos u mundoni shumë për të lidhur në telefon me Edi Ramën, së shpejti do t'ju asjeli me Edi Ramën aty ku jeni ju, bashkë me kriminelët e tjerë në pushtetë.